Qyteti dikur I zhurmshëm, tani hesht. Rrugët e tij janë thuajse bosh, ndonse është mesditë. Po kushtohen edhe dyqanet, baret dhe kafenet, madje edhe kopshtet e shkollat. Banorët e tij, veçanërisht të rinjt, janë larguar. I vetmi vend ku mund të takosh poliçanasit është kombinati mekanik. Në Poliçani është gjendje shumë, shumë e vështirë ekonomike. E unë I bëj thirrje kryeministrit, kryetarit të parlamentit, e të gjitha instancave qeveritare që ta vënë dorën zemër dhe të I kthejnë syt një nga ky qytet, që quhet mund ta quaj qyteti I vjetër dhe I vdekur, sepse erdhi, u rrit, u vjetërua dhe tani po vdes prap, sepse edhe kombinati u mbyll. Që këtu të sillin prodhim municionesh, prodhimi është I vetmi kombinat që mund të prodhojë çdo lloj municione luftarake. Sepse I prodhonim të gjitha në konemonizmin atëherë, të gjitha llojet e municioneve, deri te predha 120 mm, 220 që I prodhonim këtu të gjitha llojet e municioneve, të 12.7, 14, kalashit, 53, 509 që u bë tani më vonë I ka prodhuar Poliçani. Dhe është një gjendje që ti bëj. Dhe këta specialista, se janë disa specialista që Poliçani ka, duhet t'i mbaj. Nuk po them që këta kanë bërë kush e di se çfarë, po I kanë dhënë, ne kanë udhëtuar këtë prodhim. Dhe specialistat këtu në kombinatin e Poliçanit kanë qenë nga specialistat më të mirë fill. Kombinati I Poliçanit është sajesa e luftës së ftohtë në fillimet e viteve 60. Atëherë kur vetë diktatori shkeli aty dhe vendosi piketat e uzinës. Banorët e ti thonë se qyteti lindi me zbarutit dhe shpirtit të pastër njerëzor. Me qindra janë specialistët dhe inxhinierët që brenda 30 viteve krijuan potencialin e vërtet të Shqipërisë që ata mendonin se ishte e pamposhtur. Një brez I tërë, sot është nostalgjik për atë që krijoi, e vuri në punë me mendjen e duart e veta e që sot e sheh të tretur fizikisht e potencialisht. Tërë duke folur për I sistemin e kaluar, të gjithë punëtorët e kombinatit mekanik Poliçanit, përveç se një pakicë që ishin autokton, të tjerët janë të mbledhur gjithë nga zonat përreth. Një popullsi e ardhur në funksion të këtij kombinati. Moshës që I përkas edhe unë, kemi punuar edhe në prodhim, edhe në çmontim. Dhe kemi bërë kërkesa nga më të ndryshmet në Parlamentin Shqiptar, në Qeverinë Shqiptare, te presidenti dhe kemi kërkesën kryesore me qëllim që ne ish punëtorët e vjetër të këtij kombinati duhet që të marrim një reformë të parakoshme. Automatikisht ne kemi rreth 35 dhe 37 vjet punë që punojmë në këtë kombinat, edhe ne të përfitojmë sado pak nga kjo ish industri ushtarake që ka qenë. Dikur një prej bazave më të mëdha të prodhimit të municioneve luftarake, predhave, mortajave, armatimeve të llojeve të ndryshme, tashmë kombinati mekanik I Poliçanit është kthyer në një front të suksesshëm të shkatrimit të tyre. 400 punonjës po marrin pjesë në procesin e shkatrimit të armëve dhe armatimeve që dikur derdhën djersë për t'i prodhuar. Këtu bëhet prerja e predhës 82 në sharr, bëhet mbushja nga dy operatorë. Tani punëtori del nga kabina dhe shkon në pozicionin e komandimit në distancë të sharrave. Do ta shohim si proceset. Okej, do ta shikojmë në sallën e komandimit në distancë, e cila garanton operacionin e demontimit në distancë pas një lloj rreziku. Këtu garancia e jetës punëtorit është 100% e mbrojtur. Ndodhemi në sallën e komandimit në distancë të prerjes 82 mm. Mund ta shikojmë më afër këtu. Sharra po punon në prerje në rreshtin e parë, po quhet I fundit ky sepse fillon nga një shkon lart, por duke filluar nga e kundërta pastaj bën prerjen. Tani sharra është në procesin e përfundimit të prerjes. Dhe komandimi bëhet me anë të këtyre butonave në distancë. Ja tani kjo e mbaroi procesin, po ngrihet sharra. Dhe në momentin që sharra ngrihet, këtu ndizen sinjalet që komandojnë punëtorin që është mbrapa atje që të futet në kabinë me qëllim që të mos ndodhë asnjë aksident në punë. Shteti fiton të gjitha nën produktet e demontimit, me skrap, me lend, me letër, me plastik, të gjitha shiten. Asgjë nuk flaket. Prej disa vitesh, të gjitha forcat politike që janë prezentuar në Poliçan kanë premtuar vjeshmërinë e punës të kombinat. Nga prodhuesi I armëve dhe municioneve, kombinati u shndrrua prej disa vjet në shkatërruesin e tyre. Por tashmë edhe ato po mbarojnë. Ka patur mjaft ide për ta kthyer kombinatin e Poliçanit në një prodhues për nevojat e ndryshme në vend.
por ato ende nuk janë konkretizuar. Situata bëhet më e vështirë, pasi mjaft nga makineritë rrezikojnë të amortizohen nga mospërdorimi. Por vështirësitë më të mëdha do t'i kenë punonjësit e Poliçanit, të cilët edhe tani po i mbajnë me vështirësi familjet e tyre. Ka një bum në vitin 2009 dhe deri në vitin 2013, sepse pati çmontime, pati kërkesa nga Ministri i Mbrojtjes për të çmontuar në kombinatin mekanik të Poliçanit, u punësua rreth 370-400 punëtor, dhe me këtë ekonomia e këti qyteti ndryshoj, sepse një punëtor të pak një binde që të mbante 5 apo 6 antarë të familjes së vetë në shpi me këtë rogë që merte këtu. Kombinati flet me heshtjen e ti që nuk prodhon dot më, ndërsa njerëzit po zhyte në papunësi. Qyteti dëgjon të rokitje në këmve, në ecejaket për mes ati pak bulevardit tashmë historik, por ky nuk është fundi. Njerëzit e ti mendojnë se ai është i gatshëm dhe në gjendje t'i ndesë përsëri oxhakët, t'i vërë në lëvizje muskujt e atyre që gjallojnë në mjegun e tranzicionit.